Shkrimtari Gazmend Kaplani, i njohur për romanet e tij mbi kufit e totalitarizmin, një herë është pedagog në Chicago, vjen në një intervistë për letërsinë e tij dhe tematikat që ajo bart. Shqipëria në 30 vite, mangësitë dhe boshti. Barrierat dhe ciklet e pambyllura e bëjnë këtë bisedë një ditar të kufive të Adheut. Zoti Kaplani, shkrimtar, pedagog dhe një aktor i kujtesës dhe një aktor i mendimit të lirë dhe të pandikuar nga politikat e ditës. Së fundmi ju keni sjell historinë e një kriptohebreu, duke sjell përmes historisë së tij edhe një lloj historie të Shqipërisë dhe historie të individit në diktaturë, çka është e pashmangshme për njëri që ka jetuar në Shqipëri gjatë diktaturës. Si vinë tek Gazmend Kaplani idet, temat dhe personazhet e letërsisë së tij? Unë jam bërë shkrimtar në një mas të madhe për arsye të vetë për jetimeve të mia. Unë edhe individuale edhe kolektive, në fakt. Prandaj edhe në librat e mi, individualia dhe kolektivi janë gjenden të ndërthurure. Ajo që themi historia e vogël dhe e madhe e individit, dhe se si individi ndërthuret, shkatërohet ose mbijeton dhe ballafaqohet me historinë e madhe. Gjithashtu besoj të çdo shkriptar ekzistojnë disa obsesione, të cilat e bëjnë shkriptar. Disa gjëra që interesojnë më shumë se çdo gjë tjetër. Mua më intereson për shembull temat e totalitarizmit, temat e kufive, tema e tranzicionit. Ne jemi një brez në një tranzicion të përjetshëm. Dhe të pa, nuk do gjejmë ndonjëherë në një port të qetë. Pa ka shumë si vetë shteti am që lat kur ikët? Shteti am që lam ne ishte një gërmadh. Ishte një gërmadh. Totalitarizmi la pas një gërmadh vërtet. La një gërmadh materiale, po edhe morale, etike. La një boshllëk të jashtëzakonshëm. Megjithatë, la pas një brez tonin i cili ishte i mbushur me dy gjëra, me pafajsi, prandaj ne kishim shumë shpresë, po ishim edhe shumë naiv, edhe me padije, dy gjëra tona që ishin, sepse ishim rritur edhe ishim u lindur edhe rritur në izolim absolut. Këto të dyja besoj se përcaktojnë pafajsia edhe padija, përcaktojnë se tu është thelbin e brezit tonë. Dhe unë personalisht jam se tu është mbartës i të dyjeve dhe prandaj edhe personajet e mi evolojnë duke u përballu me këto dy gjëra. Një loj shprese pothuese utopike edhe padin për botën me cilën përballet. Prandaj edhe gjithmonë zbulojnë gjëra të reja si që ndodhë për shemë të këpaqe e fundit që Melsi zbulon historinë e familjes ti. Dhe padia nuk të mbajtur të fshehur, dhe shpesh këty është problemi më i madh. Pamundësia për të përballur me atë që jemi, me të shkuarën tonë, me brendin tonë, me të shkuarën e vetë shtetit tam, ku jemi rritur dhe ku jemi mbrujtur dhe kemi marrë shumë prej ti, mbas edhe këtë dëshirën për ti shtyr atë që duhet të përballemi me to. Besoj se shumica e brezave cilat janë rritur të paktën nën totalitarizëm, kanë një marrëdhënie do thosha traumatike me Adheun, me Mamadheun. Kanë marrëdhënie traumatike me botën, sepse edhe si emigrant pastaj krijohet një traumë tjetër. Por padia që dhe përsëri po vë këtu padien, vjen nga dy faktorë. E para padia e izolimit dhe e dyta sepse historia edhe brenda familjeve, po edhe jashtë familjeve, ishte një histori e fshehur, ishte një histori e dhunuar, shpesh, dhe ishte një histori, si do mos jashtë familje, dhe falsifikuar. Gjithë historia jonë, 50 vjeqare, është një histori distopie, falsifikimi. Kështu që... Ku ishim detyruar të dukeshim të lumtur? Përveç se dukeshim të lumtur, por edhe atë që mësonim ne për të tashmën apo për të kaluarën tonë, nuk ishte as e tashmë, as e kaluarën jonë. Duhet, ishte imponuar. Dhe individi nuk ishte as një loj mënyre që ta hulumtonte të kaluar në ti, për shumë. Më kujtojnë, më qëse po flasim për hebrej tani, më kujtojnë se
kam folur me disa prej atyre që kanë strehuar ebrej në luftën e dytë botërore, se si ata e fshinin historinë e fshehjes ebrejve, e fshinin. Fshinin objekte që ju kishin dhënë hebrejt, letra, libra, disa fotografi, disa prej tyre të i digjnin nga frika që po t'i gjenin spionët e regjimit apo regjimi, këta do ndëshkoheshin shumë rënd. Kështu që është një marrëdhënie, u krijuar një marrëdhënie jashtëzakonisht traumatike, qesharake dhe tragjike në shumë libra të letërsisë bashkohore. Një nga subjektet kryesore është rizbulimi i sekreteve, i cili ka të bëj gjithashtu edhe me një rizbulim të vetes. Dhe ndodhë që ky zbulim mund tjetë dhe gjysma jon. Te romani Keq i vetës ju sillni dy vlezër që janë përballë. Janë përballë, janë dy gjysma tërsisht të ndryshme, për të reguar mbase që gjitha jo bota e madhe pasqyrohej dhe në familje, në nuklet e vogla familjare. Besoj se ajo që mungon shumë në perceptimin tonë të kaluarës, sidomos tek të kaluarës për cilën më intereson më shumë mua, ato 50 vjetët e totalitarizmit, është që ne nuk kemi arritur thellë të kuptojmë ndikimin që ka pasur ato vite edhe në mekanizmat e familjes. Se si janë formësuar marrëdhëniet mes njerëzve për arsye brenda familjes, brenda një familje, për arsye të kushteve politike. Më intereson shumë psikologjia e marrëdhënieve brenda familjes, por nga ana tjetër familja tek i keq i vetes është edhe një vend metaforik, si thua, në mënyrë që të analizoj këta dy vëllezërit që duken pothuajse dy arketipe të ndryshme të së njëjtës familje dhe të së njëjtës kulturë, kulturës shqiptare dhe të realitetit shqiptar. Një vëlla i cili bëhet emigrant, bëhet dhe temi qytetar i botës, ka ato dilemat e veta ekzistenciale shumë të forta, ka një marrëdhënie shumë problematike në familje, dhe vëlla i tjetër i cili është nuk ka ikur asnjëherë, nuk është larguar asnjëherë nga vendi. Nuk do që të largohet nga vendi, është një burim prenarie që nuk është bërë emigrant, dhe kanë që të dy një marrëdhënie dashurie dhe urrejtje, si thua, të dy vëllezër. Gazmendi vet, shkrimtari, narratori, autori, është mbase një lloj binomi i këtyre dy vëllezërve që ka ikur, por që megjithatë gjen gjithnjë arsye, mënyra për të kthyer në Itak, dhe për të gjetur një pjesë të vetës që e kalon aty, pavarësisht se sa larg ka shkuar. Po padyshim, unë besoj se ashtu siç edhe Karli e thot vetë, që sado kozmopolit të bëhesh, problemi përkatësisë, ajo që themi i rrenjve identitetit, është një problem real, edhe do jetë gjithmonë. Problemi identitetit është problem, ose është çështje qendrore, le të themi, e ekzistencës njerëzit. Çështje filozofike, por mbi të gjitha ka të bëjë me domethënien që i jep individi jetës tij, identiteti. Është e mistershëm se si krijohet identiteti, dhe sigurisht Karli ndeshet me shumë dilema dhe shumë probleme për sa i përket identitetit, por është një çik edhe një dialog, një dinamik midis, besoj unë, nga çështja filozofike, është midis lirisë dhe përkatësisë. Sa të lirë jemi, edhe çfarë kosto e paguajmë që të jemi të lirë. Maksimale? Po, ndoshta disa paguajnë një kosto të madhe, sidomos kur vjen nga kushtet që vjen Karli, kështu që liria nuk vjen pa kosto, po edhe identiteti, përkatësia, zgjedhjet kulturore që bëjmë, nuk kanë koston e tyre. Dhe sa i ndjen vetë Kaplani këto zgjedhje, këto presione, një njeri i ikur nga Shqipëria, i vendosur në Greqi, dhe nga Greqia tashmë në një kontinent tjetër, duke bartur me vete
fëmirin, rinin plot tallaze të fillimeve në Greqi për të konfirmuar veten tashmë në një realitet tjetër kulturor. Dhe më pas një ikje prej aty për të kaluar një etapë tjetër, por duke i bartur këto tri vetje brenda vetes. Kur shkoj, sidomos herën e fundit që ndejta shumë, që ndrova më shumë në lushnje, takoja njerëz që më njihnin, por që unë isha vështirësi që t'i njihja, dhe pastaj më thoshin se kush ishin edhe i njihja, dhe duke folur me një mikun tim psikologi, thash që ndoshta vuaj, kam filluar vuaj nga kujtesa, që nuk ose ndoshta kam një marrëdhënie traumatike, më tha mosu shqetëso, është thjesht që ti ke jetuar tre jetë, dhe ti jetosh tre jetë nuk është e lehtë. Kujtesa ndryshon, është një udhtim që do mundem edhe unë ta shndërroj edhe ta përkthej në artë, si që kam shndërruar dhe kam përkthyer në artë deri tani. Shumë prej dilemave eksistenciale apo filozofike të cilat gjendet në librat e mi, kanë të bëjnë me këtë itinerar timin. Prandaj edhe disa nga karakteret, dhe kjo ngatrohet ndonjëherë nga lexuesi, kujtojnë sikur unë po shkruaj për veten time dhe të gjitha ngjarjet që shkruaj në libra më kanë ndodhur mua. Kjo nuk është e vërtetë, se unë nuk shkruaj nuk shkruaj thjesht për veten time. Shkruaj për zbuluar më shumë veten time, por nuk shkruaj jetën time thjesht në libra. Por itinerarin që ndjekin karakteret e mi është pak a shumë itinerari im, siç ndodhet edhe tek i keq i vetes. Shqipëri, Greqi, Amerikë, kthim, dilema. Një ditar i gjatë kufish. Të gjithë ditarët e kufive janë të gjatë, në fakt, nuk janë të shkurtër. Parësisht se libri im i parë ishte ditar i shkurtër kufish, po ajo kishte më shumë një, do me thënë, një ironike, sepse nuk ka, kufin të janë diçka që i ndeshim deri në momentin e fundit që jetojmë. Dhe nuk mësohemi kur me ta? Me disa mësohemi, me disa i sfidojmë, disa kufi i kalojmë, disa na mundin dhe nuk na lënë që t'i kalojmë dhe mundohemi që t'i shmangim. Kufin në librat e mi janë edhe një metaforë e vetë jetës, në kuptimin që janë kufi gjeografik, sepse unë kam kaluar 30 vjetë pothuajse duke udhëtuar si emigrant në vende ndryshme, por janë edhe kufi simbolik, metaforik. Janë gjithçka mund të interpretohet me teorinë e kufirit, që nga gjuhët, mos harro për shembull një nga pyetjet që bën babai Karlit është që nuk u lodhe Karl duke që kalove jetën duke folur gjuhët e tjerëve. Imagjino se sa energji duhet që të krijosh në atë shoqëri dhe të të njohi si krijues. Gazmend, libri juaj, Ditari i shkurtër kufish, ka patur një hon shumë të madhe, edhe sepse ju konfirmoj si shkrimtar. Libra tuaj, letërsia juaj, mendimet tuaja publike kanë qenë shpesh një ditar i kufive të Adheu, dhe me këtë dua të them, ditari Adheut në këto 30 vite, por e para 30 viteve. Duke para Adheu në distancë, si ju duket Adheu i 30 viteve pas i kesuaj? Ku kemi mbritur? Si ka qenë për ne ky udhtim 30 vjeçar? Ku duhet shkojmë? Dhe pse s'po shkojmë aty ku duhet? Këto janë pyetje shumë të rëndësishme që unë nuk e di nëse kam përgjigjet ose nëse kam vetëm një përgjigje për çdo pyetje. Unë tani kam dy Adhera. Kam Shqipërin, kam edhe Amerikën, sepse ndjej Amerikën si Adheun tim, nga që Amerika ishte shumë bujare me mua dhe mundojmë që t'i kuptoj të dyja. Është shumë interesante sepse janë dy skaje. Atje është vendi më i zhvilluar nga më të zhvilluar të botës. Amerika është, mund të themi, vendi im, kurse këtu është atë dhe më mëdhe bashkë. Një i vogël nga vendet ende më të varfra të Europës, një vend që
unë ndjehem jashtëzakonisht i lidhur, e shoh edhe nga distanca, po e shoh edhe nga afërsia Shqipërinë. Dhe sa vjen, sa kalon koha, sa më shumë kalon koha, aq më shumë mundohem ta kuptoja dhëun tim, sepse duhet të kuptoj veten time. Në raport me të dhe në përgjithësi një pjesë shumë e madhe e virtyteve dhe defekteve të mia, e ëndrave dhe mangësave të mia, kuptohet që lidhen me identitetin tim shqiptar dhe me marrëdhënien që kam unë me Shqipërinë, me vitet që kam kaluar këtu, me mënyrën se si e shoh, se si zhvillohet, se si nuk zhvillohet. Kam përshtypjen që dhe duhet ta pranoj këtë që uni përkas asaj kategorie njerëzish që ne do kemi gjithmonë një lloj marrëdhënie problematike me atë. Ndoshta sepse e shoh edhe me syrin e shkrimtarit, e kaluara jon është akoma e pazbuluar. Është akoma e papranuar. Kemi një blok të madh historik prej 50 vjetëve që nuk dim ende se si ta trajtojmë, që mua më intereson jashtëzakonisht, sepse i kam përjetuar ato 50 vjetë, dhe pastaj kemi këtë periudhën e tranzicionit të tanishëm, e cila më duket jashtëzakonisht interesante, e cila është nga një anë shumë krijuese, po nga anë tjetër kam përshtypjen edhe shumë e dhimbshme. Nuk ndjen që kemi arritur diku që mund të themi që mbyllëm një cikël caktuar edhe tani do hapim një cikël tjetër. Shqipëria më duket si një vend i cikleve të pambyllura. Asnjë gjë të pambyllur, shumë gjëra lëvizin në mënyrë kaotike. Do doja që një ditë për shembull në Shqipëri shumica e njerëzve që do takoja të më thoshin që ky është një vend ku ne duam të jetojmë. 30 vite më parë ne e quajtëm njëri tjetrën bashkëvuajtës dhe bashkëfajtor në atë që sistemi komunist ishte, duke u bërë pak a shumë njësh, gabimisht, por njësh. Dhe 30 vite më pas ne një farë mënyrë vazhdojmë ta quajmë veten prapë kështu, jo vetëm për komunizmin, por edhe për të tashmen, sepse një prej plagëve të mëdha të vendit duket se është korrupsioni dhe mungesa e shpresës, por edhe në këtë duket se jemi prapë të gjithë bashkëvuajtës dhe bashkëfajtor. Duket sikur kjo fraza që njëson grupime që s'jan të ngjashme do na shoqëroj gjatë. Un nuk besoj që ka situata ku jemi të gjithë bashkëvuajtës bashkëfajtor. Disa janë, disa vuajn dhe disa janë dorsa, disa janë përgjegjës për vuajtjen e njerëzve të tjerë. Sigurisht që kulturat janë shumë komplekse dhe ka gjëra edhe në kulturën tonë, për shembull, që ne jemi përgjegjës, që nuk i përmirësojmë, po nga pikpamja politike, as kemi qenë, as jemi bashk vuajtës edhe bashkëfajtor. As në epokën e totalitarizmit nuk ishim. Megjithëse totalitarizmi implikon edhe diktaturat implikon edhe të bën bashkëfajtor, por nuk kemi qenë. Një shoqëri akoma pa vetbesim, edhe pa qartësi mendimi, dhe besoj se në këtë pikun uroj edhe shpresoj që të luaj më shumë rol, aq sa mund të luaj mendimi krijues. Së fundmi keni takuar ambasadoren amerikane në Shqipëri, Yuri Kim, dhe keni ftuar që të jetë pranishme në katedrën shqiptare në Dai Bregu në Chicago. Çfarë mesazhi jep një bashkëpunim i tillë? Ju thoshit që keni folur me njëri tjetrin për dy histori emigracioni. Është ndoshta ambasadoria e parë amerikane që ftohet nga një program i albanologjisë që të flasi dhe të ndaj me ne mendimet, përshtypjet, vizionin që ajo ka, ajo përfaqëson politikën e jashtme amerikane në Shqipëri. Ambasadorja Kim vjen nga Korea, është familja e saj është një familje emigrante dhe unë jem një emigrant, kështu që besoj se do ketë mesazhe shumë të rëndësishme
për të ndarë, edhe nga jeta e saj personale, po edhe nga mendimet e saj për diplomacinë, për politikën, për Shqipërinë, për marrëdhëniet shqiptaro-amerikane. Unë besoj se alianca jonë me Shtetet Bashkuara të Amerikës është jetike dhe jashtëzakonisht e rëndësishme, edhe për të tashmen, edhe për të ardhmen. Kasmen, të falenderoj shumë për këtë ditar të gjatë, të adheve, të vëndeve dhe të ndjesive. Falenderit. Ju falenderoj unë jashtëzakonisht. Falenderit.